Po, qytetarët e Mitrovicës tash dy dekada janë mësuar me tensione, kanë bashkjetuar me tensione, me që këtu në Mitrovicë liria dhe pavarësia gjithmonë është përjetuar më ndryshe, me që me njerë pas luftës, qyteti Mitrovicës de facto ka qenë indarë në baza etnike, ku ka pas një fokusim shumë të madhë të sërbë në veri dhe një fokusim i madhë të shqiptarëve në jug. Shqiptarët me njerë pas luftë nga veriu janë dëbuar, janë vrarë nga sërbet ande, pra këtu qytetarët janë mësuar me tensionu, po për momentet situata është e qetë dhe ajo që farë kemi pa ditëve të fundit është një përpjekje e qeverisë të Serbisë e presidentit Aleksandar Vučić për të dirigjuar partin Lista Serbska që është e praneshme në parlamentin e Kosovës që të largon nga të gjitha institucionet të Kosovës, aj po ashtu duke si ka bërë thirrje edhe policëve të cilët kanë qenë të integruar në policinë e Kosovës që të largohen. Pra përpjekja e Serbisë është që të rikthehet në kohë dhe që të rikthehet para vitit 2012, ku qeveria e Kosovës në atë kohë ka negociuar integrimin e serbëve, integrimin e struktura paralele në institucionet e Kosovës dhe tani për të rritur pozicionin e saj në dialogun Kosovë-Serbi, Serbia dirigjon serbet lokal që të dalin nga institucionet. Zoti Berami, ndërkohë që në veri janë larguar drejtues të policisë, po kështu edhe të pushtetit vendor që ne quajmë, pra të komunave, ndërsa ka një raportim sot nga mediat në Kosovë, nuk e di nëse ma vërteton duke qenë se ndodhësh në pjesë në veri, që edhe gjykatësit kanë dhënë dorëheqjen, pra janë tërhequr nga funksionet e tyre. Po, përpjekja është që të largohen të gjithë që janë të punësuar në institucionet të Kosovës. Pra, Serbia disi po mundohet në mënyrë artificiale të emitoj Kosovën e viteve të 90-a, të emitoj rezistencën tonë patësore, ku atëherë në vitet 90-a shqiptarët nuk pranonin që të nëshuen kontratën e lojalitetin dhe shtetit të Serbisë, i cili ishte një okupator, dhe tani po mundohen që të krijojnë analogji të tilla artificiale, të cilat në asnjë mënyrë nuk dhezin, me që Serbia edhe me tutje vazhdon që mos të vendosë sanksionin ndaj Rusisë, me që Serbia edhe me tutje ka lidhje shumë të forta me Serbinë, kisha me Rusinë, kisha serbe është me lidhje të forta me Rusinë. Pra kjo është një përpjekje për të paraqitur në botë si viktimë, për të paraqitur në botë se serbet janë të përndjekur nga qeveria Kosovës dhe kjo është hapi që ata kanë dërmarë për të larguar nga institucionet të Kosovës, për gjithsesi që veprimet të tilla do të thellojnë edhe me tutje krizën Kosovë-Serbi dhe të njëjtën kohë do të intensifikojnë përpjekjet edhe të Bashkisë Ndërkombëtare, të Shtetit Bashkuar të Amerikës për të rikthyer palët në tavolinë dhe për të vazhduar dialogun i cili duhet të përfundojë sa më shpejt, me që Rusia do të mundohet që të shfrytëzojë çdo krizë tjetër në Evropë për të destabilizuar Evropën, për të destabilizuar paqen. Dhe veriu i Kosovës është njëra nga pikat ku Rusia gjithmonë ka investu, po ashtu edhe në Bosnjë. Ndërkohë, zoti Berami, sa përgjegjës është Albin Kurti për këtë situatë krijuar si kryeministri i Kosovës dhe për publikun? Çfarë ndodh tani që këta 10 deputet të listës serbe kanë dorëzuar mandatet? Këta zvendësohen siç ndodhi në një rast në Shqipëri me opozitën apo mund shkohet në zgjedhjet parakoshme, pasi edhe marrveshja është që ata duhet jenë edhe pjesë e qeverisë dhe institucioneve. Po sa i përket kryeministit të Republikës së Kosovës, për herë të parë në historinë e Kosovës e kemi një kryeministër i cili është i padëgjueshëm ndaj Bashkisë Ndërkombëtare, i cili nuk është i koordinuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i cili bën veprime të njëanshme, të cilat do të kenë pasoja shumë të mëdha për shtetin e Kosovës, për interesin e shtetit të Kosovës, me që Albin Kurti me ose pa vedije është duke i ofruar një platformë perfekte Aleksandar Vučićit dhe Serbisë për të shitur viktimë, për të jetësuar ato ëndrat e vjetra që i kam pasë. Pra, saherë që ne nuk e kemi dëgjuar Bashkinë Ndërkombëtare, saherë që ne nuk kemi rrugëtuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kosova ka pësu, dhe saherë që ne kemi qenë në krah me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kosova ka fitu. Dhe tani kemi një përmbysje të kësaj paradigme, i cili kryeministri fatkeqësisht e ka rrëzuar. Tash dy vite
bashkia ndërkombëtare, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë munduar që të shpjegojnë Zotit Kurti se sa i rëndësishëm është dialogu, se sa i rëndësishëm është arritja në marrëveshje, dhe se sa i rëndësishëm është që ai të mbetet në tavolinën e diskutimit. Dhe tash dy vite ai ka qenë totalisht i padëgjueshëm dhe tash duket se Shtetet e Bashkuara të Amerikës po e lën Albin Kurtin të vetëm për t'i vujt pasojat të cilat mund t'i ketë jo vetëm ai si kryeministër, por edhe ne si Kosovë, ku ne nuk jemi për krah aleatëve. Sa i takon listës serbëse dhe kuvendit të Republikës së Kosovës, asnjë parti politike në Kosovë shqiptare nuk do të votoj rrëzimin e Albin Kurti për shkak të listës serbëse ose për shkak të situatës në veri. Në këtë kohë ndonë se të vështirë dhe me akte kamikaze të njanshme të kryeministrit, të gjitha partitë politike opozitare, i gjithë qytetarët të Kosovës e mbështesin Albin Kurtin në luftën e tij ose në betejën e tij me Aleksandar Vučić me Serbinë. Por qytetarët e Kosovës dhe partitë opozitare janë të shqetësuar për kursin që kë kryeministër e ka ndërmarrë ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra betejë nuk është me Serbinë, betejë është me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kjo betejë duhet të ndalet, ai duhet të kthehet komunikimin me ambasadën e Republikës e të SBA-ve këtu në Prishtinë për të gjetur zgjidhje të cilat janë në interes të Kosovës dhe sidomos për të ndalë një cikël i cili mund të përkëtsohet dhe mund të përshkallëzohet edhe në dhunë këtu në veriun e Kosovës. Mirë, zoti Berami, faleminderit që zhvilluam këtë bashkëbisedim së bashku në Report Televizion. Ju faleminderit juve.